Bashkëpunimi i ngushtë me homologët spanjoll finalizon një tjetër operacion policor ndërkombëtar. Si rezultat i operacionit të koduar, rekrutuesi arrestohet në Spanjë një 47 vjeçar që akuzohet nga gjykata kundër krimit të organizuar se rreth një vit më parë në Vlorë kishte organizuar vrasjen e dy shtetasve. Krimi i parandaluar si rezultat i ndërhyrjes së policisë. Në bazë të informacionit nga strukturat e policisë së shtetit dhe shkëmbimit të menjëhershëm të tij ndërmjet Interpol Tiranës dhe Interpol Madridit, në lidhje me vendodhjen e një shtetasi të kërkuar ndërkombëtarisht për sigurim kushtesh dhe mjetesh për të kryer vrasje, u finalizua operacioni policor i koduar rekrutuesi. Në kuadër të këtij operacioni u arrestua në Spanjë shtetasi LL 47 vjeç i lindur në Vlorë. Gjykata e posaçme e shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin organizuar më datë 5/2/2024 i ka caktuar këtij shtetasi masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale, sigurimi i kushteve dhe i mjeteve materiale për të kryer vrasje. Grupi i strukturuar kriminal, kryerja e veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi i strukturuar kriminal dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe municionit. 47 vjeçari akuzohet se më datë 8/8/2023 në bashkëpunim me të tjerë kishte organizuar vrasjen e shtetasve M dhe IH. Ky krim u parandalua nga policia pasi u arrestua shtetasi AN, i cili dyshohet se i paguar prej shtetasit LL do të kryente vrasjet. Shtetasit AN në momentin e arrestimit ju sekuestrua pistoleta me fishek në fole, e gatshme për shitje. Vijon bashkëpunimi për të finalizuar ekstradimin e shtetasit LL në Shqipëri.